Live from Tirana. Live from Tirana. Përshëndetje Eduard. Përshëndetje shumë kënaqësi që erdha tek ju në radio sepse jemi mësuar duke dashur në televizor, po kjo radio t'jep një ndjesi shumë, t'jep një intimitet edhe t'ndihesh më mirë dhe është shumë më mirë për t'i rrëfyer gjërat. Se duket se edhe sot do t'rrëfejm shumë. Gjithë, por ti duket se nuk po shikojnë tjerët. Sot do t'rrëfejm shumë, sidomos udhëtimet që ti bën gjatë xhirimeve të tua për filmat që ti sjell për ne. I fundit është Sofia, pa, që ne pas skenës folim gjatë për fabulën e saj. Nuk e din nëse ti do ta zbulosh apo jo, por ishte vërtet interesante. Në fakt është një fabulë e njohur ajo, Arnau për me treguezat Zef Lundit, por ajo që me të vërtet na impresionoi është edhe pjesa e lokacioneve e vendeve të xhirimit. Ti ke zgjedhur disa nga vendet më të bukura për ta xhiruar atë dhe kjo besoi ka qenë edhe një lloj turizmi duke punuar apo jo. Un jam shumë i lidhur me këto vendet, sidomos me fshatrat dhe historitë që un zgjedh për të xhiruar, për të bërë film, sepse e zgjedh për të xhiruar atje ku ka ndodhur ngjarja vërtet. Shpeshherë kur flas me miqtë e mi janë që thonë që edi mund ta xhirosh këtu në Perëndinë Tiranës, si në përgjithësi xhiron gjithë filmat për kursyer dhe lekët, për të mos shkuar atje, por unë them jo, duhet shkoj ta prek me dorë fikse vendit i cili ka qenë edhe historia që ka ndodhur ngjarja. Dhe unë bëra një staf shumë madh prej 40 vetash tek filmi im i fundit dhe ngjarja ishte një ngjarje perl, një ngjarje interesante që tregon gjëra të jashtëzakonshme për ne shqiptarët që kemi pas në atë kohë kur shqiptarët kanë qenë më të varfër se sot. Domethënë sot ankohen shqiptarët që nuk kemi lek, pra atëherë nuk kanë pas fare, por kanë pas zemrën e madhe. Dhe unë filmin e fundit e kam xhiruar në Alpët e Veriut të Shqipërisë. Fiks atje ku ka ndodhur ngjarja. Ti quhesh edhe djali i malësisë ndryshe, po, dhe sigurisht e një çdo burt atje. Unë jam shumë për të promovuar këto zona të cilat i kanë shumë mungesë publicitetit në krahasim me qytetet e mëdha të Shqipërisë. Dhe faktikisht para se u ta xhiroj filmin, kam shkuar me biçikletë. Jam nisur nga Malësia. Malësia është një vend që u të bog. Është pastaj Qafthore, një atrakcion jashtëzakonshëm turistik që është 1760 metrë mbi nivelin e detit. Dhe nga atje unë kam ecur me biçikletë, kam hyrë në Theth, nga Thethi gjithë zonë e Dugagjinit, e cila ka qenë 80 km me biçikletë. Do jam nisur mëngjes dhe kam përfunduar në Shkodër në orën 2:30 natës. Domethënë, gjithatë që unë kisha lexuar tek libri Rno për me treguaj Azef Plumi që tregon historinë që kam bërë në film, e kam përshkruar vetë para se të filloj xhirimin e filmit. Domethënë, kam kërkuar për kullat e asaj kohe, për kullat e vitrave që kanë pas shqiptarët, që fatkesisht pjesa më e madhe i kanë shëmtuar. Jo shkatruar, por i kanë shëmtuar. Shkatruar janë ato që i kanë braktisur dhe kanë ikur fare, por shkatruar janë ato që kanë vër duar lumin, kanë gatruar, kanë vër ato tjegullat e këqija, domethënë që nuk i kanë bërë siç kanë qenë. Nëse ato do të bënin siç kanë qenë, ishte shumë mirë dhe un kam vujtur shumë për gjetë fiks. Pra këtu do dilja, ato ofron komoditetin e duhur vendi ynë për të xhiruar një film. Për shembull tek filmi Gjyshja ti duhet të xhiroje nga njëra shtëpinë në tjetrën. Filmat më të vështirë që ekzistojnë sot janë filmat historik, domethënë. Ato janë më të vështirë sepse në Shqipëri infrastruktura ka ndryshuar. Tani është shumë e vështirë gjesh një fshat që nuk ka rrugë asfalt. Janë dëmtuar shtëpitë karakteristike për shembull. Paradoksi është, po, paradoksi është un shkoja nëpër fshatra dhe kërkoja rrugëqia, kërkoja shtëpia të qija. Tash nga një rana shumë gjë mirë, por për njerëzit, po, edhe në përgjithësi, për shembull, ja ti u them një fakt, xhubleta është një veshje tradicionale shekullore e zonës Malësisë Madhe, është një kryevepër që imagjinon njerëzit pas që iku komunizmi, domethënë demokraci, kanë shitur ato, domethënë me 10.000 lekë të vjetra, për përsi që kanë shitur këtë bugën e kojës, që thajo punë dore, e trashiguar brez pas brezin, sepse kur martohej vajza, ajo futej në paj, dhe kalohej dorë pas dore, dhe njerëzit nuk i kanë vlerësuar, e tani kanë filluar ato duke ja u ditur vleren. Dhe për t'i mbledhur, gjitha këto është shumë e vështirë për t'i mbledhur në një film. Unë tek filmi i fundit kisha një staf, domethënë filmi ka lidhje me luftën që ishte Gostavis kur ata pushtuan Shqipërinë, edhe stafi i cili e bëra unë për të realizuar filmin ishin nga shqiptarët Kosovës, ishin shqiptarët Maqedonisë, shqiptarët Malit Zi, edhe kisha nga Serbia. Pra unë i mblodha gjithë këto rajonet që tregoj që pavarësisht historisë luftrave që kemi pasur nëpërmjet njëri tjetrit dhe si shtete, por kur vjen puna te arti ne mund bashkohemi gjithë bashkë dhe mund bëjmë një gjë shumë të mirë. Po si është të xhirosh një film tani në këtë situatë pandemike?
sepse kushtet besoj janë akoma më të vështira tani. Unë kinematografia në Shqipëri ka pas shumë probleme që kur kanë filluar, domethënë flasim gjithmonë pas demokracisë, ka qenë shumë e vështirë sepse buxhetet janë shumë të vogla, kushtet nuk janë shumë të mira, teknologjia nuk është aq e mirë sa kërkohet, edhe gjitha detyrohemi që t'i marrim nga jashtë, domethënë pjesën, domethënë pjesën gjithë teknike jam detyruar ta marr nga jashtë sepse e di si është puna e filmit. Filmi tani është global. Pra nuk është që un konkuroj me njërin nga një qytet tjetër i Shqipërisë, domethënë filmi është ndërkombëtarizuar dhe nuk do t'ja di njëri se ti je nga Shqipëria dhe ti nuk ke atë kamerën i cili ka ai që vjen nga Anglia. Pra duhet jemi të gjithë barabartë sepse tani konkurrojmë gjithë në nivele shumë larta. Për shembull, filmi im tjetri Gjyshja ishte në Paris. Pavarësisht se e keqja ishte siç po flisim pak më parë, pandemia që ne nuk kishim mundësi të shkonim nga afër sepse ne këtë rast presim për të marrë pjesë në festival dhe për të takuar njerëz, për të mësuar nga të tjerët, për producent, për kontakte. Pra është shumë e vështirë, por me që jemi të tema e vendeve turistike, pra unë jam munduar që edhe të bëj film, por edhe të shkoj në vendet më të bukura që ti promovoj, dhe me cili ka ishën a i vendi më i bukur që ty të kalën një mbres të jashtëzakonshme dhe e ke si debules? Po, në vendet më të jashtëzakonshme, sepse ka shumë vende, për shembull, Thethi është një vend që tani e din gjithë. Edhe pjesa e Vërmoshit është një perlë, andej te krahu tjetër, është edhe jo në veri Shqipërisë ashtu, por është një nga vendet më të jashtëzakonshme që unë isha edhe unë për vete, unë e dija, por e kam prek gur pas guri, siç thatë edhe ju, kur unë isha për para gjirimit të filmit, se po shikoja vendet, se kam parë, u doma e di çdo shtëpi që se si ka nguret, dhe është qafthorja. Qafthorja është mes bogës dhe Thethit. Dhe me thënë, kam dalë sipër dhe kam ecë smalit, dhe aty kam qenë në Dolomite. Dolomite është një vend më të bukur në Europë, dhe kam thënë, ja ku janë Dolomitet tona. Por ne shqiptarë kemi problem sepse duam shëtisim gjithë Europën, dhe faktikisht ne nuk dim vendet më të bukura që kemi ne, domethënë. Se mendojmë se duke hedhur Instagram në Zvicër, mendojmë se jemi trendy, por faktikisht nëse ne nuk dim përpara. Që është nuk i din ose nuk i kanë dëgjuar, jo më që i kanë eksploruar. Por do të pushojmë pak këtë bisedë për ta orientuar diku tjetër më vonë, sepse do të flasim edhe për destinacionet që Eduardi ka vizituar, jo vetëm për xhiruar. Cilat janë ato vende që ty të pëlqen që i ke një lloj arratisje me njerëzit e tu dashur? Po, un kur flas për turizmin i ndaj në dy kategori, sepse shumë e lehtë që të vish dalësh në media thosh se turizmi Shqipëria është vendi më i bukur në botë, andaj gjë që e themi gjithë. Por ju ndajnë dy kategori. Ne faktikisht vendin e kemi shumë bukur, kemi atraksione të jashtëzakonshme, por njerëzit të cilët i menaxhojnë ato, i menaxhojnë në mënyrën më të gabuar të mundshëm. Po flas për një pjesë goxha të madhe. Janë njerëz që her pas here dhe shfrytëzojnë faktin që vijnë turistat, shfrytëzojnë faktin që vijnë huajt dhe i mendojnë sot për sot. Turizmi nuk mendohet sot për sot. Turizmi mendohet për një kohë shumë gjatë siç e bëjnë gjitha vendet tona evropiane. Pra, sepse ka raste që abuzohet goxha me çmimin e mërtot që nuk duhet, pra. Mbase duhet edhe një kontroll, mbase është kontrolli i shtetit që duhet ti vëjë nivel këto gjëra. Pra ne kemi shumë bukura vendet, por ka raste që menaxhohen keq dhe pastaj njerëzit mërziten dhe nuk shkojnë më atje. Nuk është vetëm problemi menaxhimit, kam përshtypjen se është edhe problemi i vetë shqiptarëve, vendosit, të cilët nuk po e promovojnë ai sa duhet ose nuk po e njohin. Ne në këtë situatë pandemike ku njerëzit janë të detyruar që të mos lëvizin jashtë, po qëndrojnë këtu dhe ndoshta po e njohin pak më shumë vendin. Unë do çuditesha nëse ti do xhiroje një film në jug. Kur filmat që bëra i bëra gjithë në përmale dhe pyetoi thoi ja stafi që nuk ka shans më xhirojmë filmin përmale sepse është shumë e vështirë. Filmin ditë do ta bëjmë në detë në plazh, se është shumë, domethënë ishte, domethënë kemi xhiruar në male që ishin fantastike, por mungonte infrastruktura. Pra nuk ishte rrugë. Ne kemi bajt kamera ndriçim, nuk ecte makina, më kemi dal me, domethënë, po shohësh fotografit, jemi me mushka, me kuajt e banorëve. Po, me kuajt e banorëve të zonës, domethënë ne kemi bajt pajisjet për shkuar dhe kur ti shkon sipër aty, sepse kisha gjithë këta aktorët edhe të huaj që vinin,
dhe thonin oet ku po na çon ti për xhiru këtu po. Faktikisht kur dilni atje sipër që duka i vara që dukshin ato kullat, atëherë gjithë ajo lollja harrohet. Dhe çka ka? Filmi ka gjë, sepse ne kemi kaluar, kemi pas shumë strese, kemi pas energji elektrike, kemi qenë mal që nëse ty të ka problem një pajisje, ti nuk ke shans ta djesh më sa të vinë nga Tirana. Po, dhe vuanim gjithë. Por unë ju thoja gjithë stafit, ju thoja që çdo gjë harrohet kur dali filmi, njerëzit që janë nga kinemaja ose nga shtëpia nuk don t'ja dinë fare se çka kemi hiqë. Një produkti është ai që shikojnë, ai është provimi, ai është produkti final, sepse ne shqiptarët kemi një zakon shumë të mirë, zakon të mirë ironik, që ne jemi nga divani duke pirë birrë dhe shikojmë Cristiano Ronaldon dhe e paraqitojmë ai nuk se nuk gjuhet kështu kjo penaltia. Imagjino, jemi nga divani, pra ne shumë jemi njerëz që paraqitojmë. Për sa i përket turizmit, unë mendoj që pandemia ka ndaluar shumë të huajt, por shqiptarët kanë bërë një turizëm shumë të madh brenda vendit tyre. Pra, edhe unë tani që isha gjatë pandemisë që përqyrën këto zona turistike, kishte shumë turista shqiptarë. Domethënë pandemia i kthej shqiptarët në Shqipëri. Dhe kjo është jo shumë e mirë. Po, kjo është. Po, destinacioni i preferuar romantik për të kaluar me njerin të dashur që e njohim. Mu pëlqen unë pasi kam gjir, kam pasi te filmi i parë kam zhyrën bog. Bo, se janë dy bogë, njerëzit në shpeshherë ngatrojnë. Po, kanë në fakt toponimet që janë të përsërituar, po, që po, mollas, dardas, po, dhe po, boga. Edhe mbi emra ka shumë, kështu. Është boga që është andej nga Kosova dhe boga e Malcisë. Tani flasim për cilën? Tash i flasim për bogën e Shqipërisë tonë. Dhe unë kur kam shku në bogë, më ka pëlqyer shumë ai vendi, sa unë, ne, domethënë, kemi ndërtu diçka aty, që një shtëpi të vogël që sa herë që shkojmë për pushime dhe kemi shtëpinë tonë. Pra, na pëlqen shumë mali, mbase edhe që unë për shembull shtëpia ime ku jam lindë rrit është në liçen, si më thanë afër liçen, është një vend që quhet. Pra, ne, por fakti që kur ti i vogël që prindrit marrin të çojnë nëpër fshatra, nëpër mal, te daja, te xhaja, te këto, lidhe shumë i vogël me malin dhe të ngel ajo gjithmonë. Edhe unë fëmijët e mi do preferoj shumë të çojnë nëpër mal, sepse fundi e për baba Eduard dhe dielli është akoma i vogël, po kam përshtypjen që do të udhëtoj shumë shpejt. Jesh akoma i vogël dhe besoj që udhëtimet e para do jenë në male. Në male. Në male, sepse pastaj kur të rritet do në breakdance shkon vet, por në male do të shkon. Të mësohet ashtu siç më kanë mësuar mua dhe nuk më ka dalë keq. Mirë, falenderojmë që ishe me ne. Shumë kënaqësi. Ishte shumë kënaqësi, u kënaqëm shumë duke bërë muhabet. Live from Tirana.